Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi, e sotme do tjetë një dit tjetër e mirë që ishtohet të tjerave në një periud veçanërish stimuluese. Përpishuni të përdorni këto yje për të përsaktuar qëllimet tuaja, edhe nëse nuk do t'i realizoni me njëherë dhe do tjetë më e lehtë të arrini gjithçka që dëshironi. Demi, e sotme do tjetë një dit interesante për ata që po përpishen të përmirsojnë gjendjen e tyre aktuale, si në sferën personale, ashtu edhe në ato profesionale. Të gjitha zgjedhjet që bëni mund t'ju ndihmojnë të zgjidhni disa probleme serioze që keni pasur më parë. Nga data 22 mars do të keni mundësi edhe më të mëdha. Binjakët, bro risni, do ta shihni që më shpejt nga sa mendoni, do të jeni në gjendje të arrini qëllime që janë të paimagjinueshme tani. Në fund të marsit do të keni mundësi të tjera profesionale. Në dashuri do të jetë nevojshme të ruani një farë maturie. Gaforia, këto janë ditë emocionuese nga çdo kënd vështrim dhe do të jenë edhe më të mira pas pak ditësh, kur dhe Marsi të aktivizohet. Është koha për të rikthyer në lojë në dashuri, sepse mund të përjetoni emocione të reja dhe të keni takime befasuese. Luani, sot mund të rikthehet një konfuzion në dashuri, një shqetësim i vogël që menduat se e kishit lënë pas. Nëse jo gjithçka është sqaruar, duhet të përpiqeni të flisni për këtë me personin tjetër, duke ruajtur qetësinë dhe durimin. Larguni nga ata që ju shkaktojnë nervozizëm. Virgjëresha, sot mund të ndjeni ende të pasigur, të hutuar se çfarë po bëni. Saturni në opozit ju inkurajon të merrni vendime të reja të guximshme në punë, por kjo nuk do thotë që ju ende e dini se çfarë të bëni dhe ku doni të shkoni. Mos u dorëzoni, sepse do të vinë mundësi të reja interesante. Peshorja, sot Merkuri në aspektin e kundërt mund t'ju shkaktojë disa shqetësime në punë, projekte dhe iniciativa tuaja. Po ndryshoni rrënjësisht, nuk doni më të vazhdoni me situata të kota. Çdo ndryshim përfshin disa vështirësi fillestare. Akrepi, një Venus i shkëlqyer në shenjën e peshqve shtyn dashurinë, marrëdhëniet dhe takimet e reja me një vrull të caktuar. Shumë shpejt Marsi do të shtohet dhe pasioni do të fillojë të rritet pa mas. Nëse jeta juaj dashurisë po ecën me vrull, nuk mund të thuhet e njëjta gjë për punën tuaj. Shigjetari, sot ata që po vazhdojnë dy histori paralele janë të pavendosur nëse do të vazhdojnë një lidhje apo do ta ndërpresin atë. Merkuri në dash favorizon punën, por përsa i përket ndjenjave, do të duhet përballeni me një Venus në disonanc. Britjapi, sot do të keni hyje që mund të rezervojnë edhe një rikthim për dikë. Këto janë ditë të vlefshme për të përjetuar ndjenja, duke u përpjekur të kuptoni nëse një miqësi e re do të jetë rezultati një tërheqje të thjeshtë fizike apo diçka më e thellë. Ujori, do të nisë një periudhë shumë stimuluese, nga çdo kënd vështrim, yjet do t'ju mbështesin nëse dëshironi të bini sërish në dashuri, ta shndroni në një miqësi, në një njohje më intime dhe më të thellë. Edhe çiftet që kanë pasur probleme të mëdha me mungesën e komunikimit, do të jenë në gjendje të rikuperojnë më shumë harmoninë dhe bashkëfajsinë. Peshqit, sot duhet filloni të lëvizni në punë, një këshill që vlen dyfish për ata që kanë biznesin e tyre. Miratimi dhe njohja do të vinë shumë shpejt. Mos harroni se kontratat duhet të nënshkruhen jo më vonë se fundi i majit. Horoskopi në Top Albania Radio.